Koha për mësafirin në studion në pjesën e tretë të misionit para dite në rëtëri. Me ne është Arjanis Slamniku dhe do flasmi për apiterabin. Terabin. Salamu alikum i sirve. Alikum salamu alam Kemi pa po pra për mes rriteve sociale një pun të juajen të shkelqyshme, bese sukseshme, e që e keni emërtuar apiterapia Terabia Klapa Katundin, sepse është në shata, po? Në po. Uh, se kjo emër dhe qka, qka bëhet në Api terapia? Emri ka evalu prej uh, një ide të një uh, zhvillimit të uh, një agroturizmi uh, para 5 viteve edhe uh, kështu emnum bashkë me bashkëshorëtën uh, katundi edhe katundi agroturizm pas uh, pas një kohë u evalua edhe pjesa e apiterapisë Tani më uh, pas uh, një restauranti uh, organik, uh, 100% bio dhe uh, pa alkohol, ta shë kemi dhe apiterapine, do të vazhdojmë edhe me do projekti tjera në tërëtë. Si funksionon kjo terapi? Uh, funksionon në formën matë natyrshme të mundshme. Uh, njerëzit uh, kryesisht muslimanët. Po. E kemi edhe kaptinën e bekume të të bletës, e cila e cila sjell mrekulli. Edhe jeta e çdo individi e kësaj bote kogjo varet nga ky insekt shumë i vyshëm. ë uh, Apiterapia më varët 100% nga puna e bletës. Në momentin që uh, bleta dimërën, efekti i apiterapisë pushon. Pra, sa so është bleta aktive, ë uh, so material po propolis mjalt hen blete uh, dhe antigjen të tjerë të cilat i sjell nga natyra dhe e mirëmban koshirën ne i ndihmojm ekstra me me substanca të natyrshme natyrale e cila pastaj ajo i përpunon brenda koshirës dhe përmes ajrit ë nga koshirja drejt për drejti ë vije deri tek organet respiratore të të personit. Pra, fillon nga receptorët e hundës, ë sinusët, laringu edhe deri tek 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 mushkënit. Pra, gjithë aparatin respirator e përfshin dhe Kjo është duke bëhu mrekulli, ka dhe së mundit të të tjera të branqme që i shëron? Uh, Ose që është të regua sukses shme? Po, uh, për që di kem pas uh, shembul, konkrete, kem pas uh, me emna nuk, nuk, po flasim edhe uh. pse uh, jem bo familjar me ta, sepse uh. është procedura uh, procedura së për 6 dit, rest nga një orë në dit, dhe 6 dit me të njëtë persona kur po takohësh, më ndaj edhe po familiarizohesh me një farforme. Pra, me emna nuk mm -hmm. po flasë, por kem raste që fmit ka në nga, nga allergjit e polenit apo bronhiti, por edhe nga oreksi apo e, qështja e imunitetit kanë mm -hmm. qenë kogjot të, të dopt. Dhe pas seancës së dytë apo tretë, ë uh, lërë që i kam pushu të kollitjet apo i ka pushu ë uh, alergjia, indikacionet nga alergjit, si rrjedhja e hundës apo uh, teshtima apo edhe lotimi i syve. Po fëmiu të njëjtën kohë ka filluar edhe ju ka ngritë edhe oreksi për ushqim. Uh, gjumin e ka pas matë mirë, pra edhe disponimin këtë rast, këtë formë është i lidhën në më Se, të gjasht dit? është procedurë e cila është përcaktuar nga ekspertët gjerman. Jënë të mjaftushme? E, jo. Për ata të cilët imunitetin e kanë këgjët të dopsum, apo e kanë imunitetin ose organizmin e shkatrum nga barnat, nga medikamentit kimike, nga terapitën ndryshme të cilat ju jokin. Së të thënë kanë shkatrum medikamentet? Po i kanë shkatru me një farë forme sepse unë për ditë po përbalë me ata njerës. Për gjdo ditë, dëmë thonë, në dite po, i kam... Po në anën tjetër medikamentet edhe po shërojnë shumë së mundi tjera. Uh, shikoni edhe na kemi edhe një qështje në aspektin islam, mm -hmm. du të me shiku anën e domit edhe dobis. Po. Pra, domi uh, në, në shumë të në rasteve, është tregu mëj malë se sa so dobija. Pasi që, të rastet me bronkoz apo bronhitis, uh, apo edhe në as tek asmatikët, uh, po hasim numër të mm. pa fund të, të gjenëratave dhe moshave pa, pa dalim, uh, që ju jipen hidrokortizonet ose të kosteroidit. Ato janë uh, medikamente të cilat janë të të mërshme për, për trupin e njeriutë ato jo e dëmtojnë fjet nervore, po ato i shkatrojnë fjet nervore. E, rrisin mundësi në 90% të arestit kardiak. Pra, e rrisin mundësi e, e diabetit. Pra, jonë disa faktorë, të cilat kortizonët dhe kosteroidet, e shkaktojnë efekte të ansore që janë shumë ma dëmshme se sa ndo është pacienti që e ka dobim prej tyne. Pra një du me pas kujdes... Në apiterapia së ka efekte ansore? As një. As edhe një efekt ansor në apiterapi nuk eksisto. Kemi pa po që ka edhe fëmi pra gjith, të gjitha moshat, po, oh. pra s'ka të saktu me kjo terapi për mosh? Jo. Jo. Uh, ka një kriter tjetër, që edhe fëmijët nëse vijnë foshnjet, vetëm duhet me qenë të urta me një farforme. mos ja, me bëj zhurm, bë sepse po kemi edhe disa fëmijë që po janë hiperaktiv, edhe po i godisin kosherit e me e bletëve me këmb, ato janë para pacientit, vetë 20 cm dhe uh, i bletës pandej uh, shkakton edhe jo punë të rehatshme për ta mbrenda brenda kushjeve. I kemi marr disa video të cilat e keni postuar edhe në faqen e juaj, do i shohim dhe do i komentojmë. në fakt i komentojnë i komentojnë ti, apo jo dhe nëse janë gatshme regjia po i ndjekmi video në parë. dhe i shohim se pra kemi pa nga Ciao. jo kemi të parën, po. Pra. Kjo është një djallë nga Italia, cili ka ardhë aniku më duket është, mm -hmm. sepse ka shumë fëmi, <laughs> po... Problemi i mojnë. <laughs> Problemi i mojnë, ne? Po më duket që është <laughs> aniku me babin e ti, jetoj në Itali, në Milano të Italis, edhe ka pas uh, probleme me uh, bronchitis, mm -hmm. edhe alergji, të dyja uh, simptomit, kanë kan qenë shumë të shtuara, uh, por që pas ditës gjasht, uh, uh përveç asoj pakese simbolike që i kena alonë, uh, për pacientët, uh, baba i, i anikut na ka dhuruar edhe një dhuratë, na ka sjellë edhe një dhuratë si shem falënderimi. Kemi pa, shumë për, nga diaspora, pse uh, nuk kanë vendet evropiane jo, të jo, jo, në jo, tillë? Jo. Si jo, është e mundur se uh, më së pas në vendet uh, më zhvilluara? Ja që është e mundur kjo. Uh, përveç në Gjermani, Austri dhe Sloveni, mm. në vendet tjera nuk është ende e shtrirë kjo forme e trajtimit mm. në Europë, kom fjallë. Oh por në vendet aziatike apo në gadishullin arabik, uh, unë e di që Egjipti edhe Kuwaiti mm. e ka këtë lloj të trajtimit, e, edhe Kina e largët. Mm. Uh, për ndryshe është apiterapia është një zbulim i rastëshëm i një gjermani me të cilin kam kontakte tash të rregullta. Kur ka bërë zbulim? Ë uh, ky zbulim ka i ka sjell indikacionet e para të te ky bletar, mm -hmm. i cili ka qenë edhe një një vozit i kamionit, ë uh, profesionist, ai ka qenë profesioni i tij kryesor, ndërsa bletaria ka qenë hobi dhe pas një aksidenti të sistemit e kapsu, ju kanë lajmëruar shumë shumë smundje, sinusët, uh, migrena, uh, kongdhimbjet, uh, mandi poleni uh, i ka pengu etj etj, por që bletës nuk ju ka nuk ka dashnë u ndo dhe duke mos u në shpe, ka shku gjatë natës ose gjatë ditës ka shku te, te bletët me u me u shpërndru dhe ka paçi po atje po qetësohet organizmi i ti tij dhe trupi i ti. tij. Ka filluar andej me fjet të shtëpiza e bletëve, të punturia mm -hmm. e bletëve. Dhe kështu që këto kanë qenë fillesat e para të tij deri tek zbulimi mm -hmm. i i kësaj lloj forme të trajtimit të smundjeve respiratore. Por ju kur keni filluar të mirëni me këtë punë? Ëh, uh, aktivisht. Po mosin fal mikrofon ulë pak më poshtë. Po. Uh -huh. Aktivisht, aktivisht kem fillu muaj, uh, kem filluar që 2 muaj. Ëh. Por që paraprakisht... Së është e mundë për dy muaj ka të shumë më bo e madha, ose më përhapë në shosherin tonë. Ka të shumë ka njësë që kam probleme me e, bronhet ose me... Ekstremisht shumë. Ekstremisht shumë edhe me këtë rast komparacitë edhe rezikë dhe për mjekët dhe për mjekësinë sepse po i humbim pacientët me anë të trajtimit tonë sepse përmes trajtimit të cilë ne e bojmë lërë që nuk i lejoj mo të marin medikamente gjatë trajtimit të neë, por medikamentet ata pas seancës së gjashtë i harrojnë për jetë. Pas pak do të për medikamentet dhe shkencën dhe pastaj edhe pak do të për edhe për Covidin, por po i shohim edhe disa video të tjera, po i komentojmë uh, në këtë rast, nëse është video numër 2, po ja është një, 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 një Po, kjo e është bjen keqë për emnin, është një djallë nga Kumanova, i cili konsen. është djallë i vetëm i shpis, mm -hmm. dhe që ka vujt shumë edhe kjo, edhe familja nga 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 bronhitisi edhe se edhe allergjia ndaj ndaj polenit veçmas. mas. Pak e ka pas të të, të theksume dhe pluhurin, allergjinë ndaj pluhurit, por ë uh, ky djalë ë uh, sot është mirë, nga e hëna e ardhshme fillon edhe setin e dytë të, mm. të seansave prej 6 ditve për ngritjet e imunitetit dhe përgaditjen apo para përgaditjen e ti për me kalu sa më letë dhe sa më qëtë si zonë e vjeshtë të së Në Macedoni nuk ka një një maçtoni, nuk kësi apeterapia? është një, një zoj e cila tani ka fillu një pun me bo për me apiterapin, por që sukseset nuk ja di, mm. e di që është duke punu, uh, po sukseset nuk ja di, mm. forma jon përmes apiterapis ka rezultu më e sukses shmja, pasi që është edhe një qendra apiterapis në Zlatibor, në, në Sterbi, por që teknikën pas rastin me pasat pacient nga Leskovci dhe Vranja. Mm. Um, vetëm ju dhe bashkëshorët e juaj apo keni dhe staf? Jo, është stafi, është stafi tash të kem fillu edhe me ushëru, ju hmm. them të drejtën, nuk kem kem prit këtë... Ket, uh, këtë sukses. Kët them i kështu. Për sukses nuk mm. kom dyshu, po kët uh, vërshim të madh uh, të pacientëve nuk e kem para po sepse uh, procesi ose ky ky kjo lloj e mm. veprimtarisë është nisur më së pari si si shkak i problemeve me polen dhe me mm. me pluhun të të vajzave të mia dhe të bashkëshortës. Po pasi që ato u shëruan, unë e mm. bëna një status thjesht të thjesht publik që kështu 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 edhe kushdo që ka nevojë mundet me u afru me u trajtu, edhe prej aty më ndej mo uh, diku diku uh, 70 thirje në dit uh, telefonike i, i presim uh, me pytje dhe me përgjegje uh, edhe në Facebook, edhe në Instagram edhe, e edhe në Vajrë janë të rapit e kushtushme, nuk po këllgojmë në qmim kanë të në tërgosh, por janë të kushtushme jo, në krasi me mjekësin realisht nuk krasohet sepse edhe qmimi është publiku në ditën e mm. parë kure kom filu kom uh, deklaru që uh, te apiterapia mua dhe familjes time në ve nevojitet vetëm bulimi shpenzimeve. Mjafton me kax. Mjafton me kax. Tash, uh, atë që është uh, një sevapit, në ta mm -hmm. logarit dikush tjetër, nëse jo njerëzit, mm -hmm. po ka dhe njerëzit të cilë të falenderon shumë edhe për formën e qmimjeve, edhe po edhe kemi edhe raste sociale të cilat nuk paguajnë fare. E kemi edhe një video tjetër. E kemi gati, po, këta dy fëmijë. Po, këta dy janë djem nga ë nga Irlanda, tash më kujtuam. Mm. Jan dy dy çuna kojo aktive dhe hiperaktive, të cilë të udeshke me nejton kohun me ta, me mm. i, me i uh, kontrolu, sepse pak edhe uh, mm -hmm. ishim pak ma hiperaktiv se zakonisht, por që suksesi, suksesi edhe të këta ka qenë maksimal, këta kanë shku të animo në Irlandë, kemi, kemi kontakte, mm -hmm. na shkruin prindrit, edhe na falenderohen edhe për trajtimin, por edhe për, për mikëpritjen që e kena... Sa so u, minuta du të me mbajtë? më varet prej rastit edhe më varet prej moshës. Por nuk është e njëjtë për të gjithë. Jo, jo, edhe forma e trajtimit të mm. të pacientëve nuk është e njëjtë. Pra, nuk mundemi të trajtojmë një asmatik, ë, uh, njëjtë si kur me një person ose pacient me me probleme uh, të alergjive ose me mm. me bronhitis. Pra, dallojnë Dalloj. Të një të kemi një... bletë. një bletë, apo? Bletë. Ka me juve ndoshta. <laughs> po, është në sigurin në një kemi më kështu. Era parë në studio që ndohet me pasë. Kemi një video tjetër. Regjene se kemi një tjetër, të akomentojmë, pa këtë... Kjo është e mërë përgjë. A për në spjegon pak qa, qa është duke dhe përgjë këtë rast? Kjo, kjo të regon se bleta, uh, bleta e merë uh, nektarin edhe polenin uh, me gjuhë me gju, më falni, mm -hmm. nektarin e mer me gju. Mm -hmm. e Po në mbledh në këmbët e e prap me në të cilat i ka të thepisuna. Por uh, me e largu atë at vesin e keq të shqiptarëve se uh, mjalta është jashtëtia e bletës që shpesh mm -hmm. e e, e thon kështu. Bleta është i vetmi insekt i cila i cila në, në anatominë e saj i ka dy barqe. E ka barkun e digestive të cilën e përdor për organizmin e vet dhe mirëmbajtjen e e trupit të, të vet, dhe e barkun e dytë ka ku e mbledh për mes gjuhës së kuqe, të cilën tash po e shofim, e mbledh nektarin në lule dhe e deponon e depoziton në barkun e dytë të saj. Dhe me shkuarjen me kthimin në në koshere, ajo depozitimin në qelulat mrena ë kornizës së uh, së petës së dyllit, ajo e vendos nektarin me gjuhë mrenda. Dhe jo, më falni shprehje tash me prapanicë se këtë ë uh, kët nënçmim mi apo kësaj krijese është shumë për mua është nënçmim shumë i madh. Mm -hmm. Sepse nektari i nektarin e mbledh me gjuhë dhe me gjuhë e e, e, e depoziton në çelula, pastaj ne e marrim edhe ushqehemi pej saj. Pra nuk është nektari i produkti i jashtitjes bletës siç mendojnë siç mendojnë një pjesë një pjesë mos ta më madhe se ndoshta jo. ha është <laughs> një pjesë e, e popullatës e cila <clears throat> thotë se mjalta është jashtitja e bletës që nuk është ashtu do të thonë, duhet me me qiek këtë kët paradoks sepse është një edhe një nënçmim për kët insekt shumë të vëhshëm i cili po na sjell shumë të mira Dhe shëshëria jonë ka më shumë nevoj të ketë një ori në dobit e, që i ka bleta, që i ka mjalta dhe që i ka në këto terapitët cilat janë probio dhe nuk kanë efekt ansore me që ju referohë me herë tek medikamentet të cilat shpesh po. dini pas edhe reakcione po. të kondërta. Po, uh, forma e trajtimit apiterapis tani në krasim me uh, me medicinën apo mjekësinë moderne, që po i thojmë tani, <coughs> uh, vetë fjalla barna rjedhë nga fjalla bari, pra që është diçka nga natyra, nga barnishtet. Në fakt, barnishtet është uh, jonë uh, baza e medikamenteve. Gjithë mund ka qenë edhe do të mbetet. Pra du të me, u këthy uh, të natyrshmës, uh, me u këthy të uh, A, me një farë formë autoktonës. Mm -hmm. a, Dhe me ilon anash efektet e, të cilat në i silin, edhe e, medikamentet e, të cilat janë pjesë e industrisë. Sot që njëhin me një farë mm Big Pharma. Big Pharma është, është Big Pharma është farmacia biznesi më i madh i cili i kontrollon edhe qeveritë, i kontrollon edhe shtetet, i kontrollon edhe agjendat e uh, obsh edhe të gjitha siç e kemi pas në rastin e fundit edhe me me pse jeni alergji ndaj mjekësisë moderne? <laughs> sepse uh, është gabimisht e vendosur në vendin të cilin e ka. Uh, mjekësia tradicionale, mjekësia tradicionale ajo është ajo burimoria dhe kryesorja që duhet me qenë. Por që ka evolu, dhe thot, teknologjia dhe shkenca ka bërë dvetën që shumë herë mjekësia e ja ka qëllu, në fakt njëzë pra po e djegën vetën duke o shkollu, dhe thash një të themi që o shgabim. Shikoni, institutet e para të mjekësis dhe shëndetsis dhe shkollat e para të mjekësis tradicionale mm -hmm. janë të themeluar nga, themeluar nga gjyshi i Bill Gatesit të sotëm dhe Rockefeller Brothers Institute në Amerikë. Dhe ajo agend më është shpërnda në tërë Amerikën dhe në, në Europë. Pra me, me trajtimet apo diagnozat dhe terapit të cilat jipën, janë protokole të caktuara nga dikush tjetër. Nga Big Pharma dhe familjet të cilat Mirë, po, nëse ju keni kokë dhëmbje, a, a po doni një një pastamoll apo çka si mundesh me hek dhëmbjen? Kokë dhëmbja hjeket hmm? edhe ndryshe. Jo, si mundet me ndryshe. Po duhet me gjetë mas parë prej nga ajo kokë dhëmbje, edhe e gjeni laçin. Nëse e ke nga kokë dhëmbje nga stresi, depresioni hmm. dhe nga ngarkesat ditore. Na e kemi edhe me Islam që një sy duhet me bon mes ditë. Me bon një restart të trurit ka që kanë provu një zë dhe këto që i thetit, pra që e, kemi parasysht jetën islami, mirë po ka problem me kokë dhimbje dhe vetë një mënyrë është një parasambol, shambull, ose një uh, a tjetër ka zëvendësime se shumë... duhet të refuzojmë çdo bar në që i un nuk uh, un nuk them që çdo bari prapë un nuk them që çdo bari por në uh, shumicën e trajtimeve të të smundjeve apo jo siç mm. siç e thekët jo një kokdhemje, mm kem forma tradicionale të cilat i kem shëru. Oshtë një qaj, oshtë një, uh, një gjingjifil, oshtë një, një uh, inhalim me kamomile, përmes mes avullit të kamomiles, e tjerë, e një qaj me sheqer të, të djegun, e tjerë, e Por, kirurgjia oh. nuk regullot me qaj. Dushmi në shru një operacioni. Po, dhe një anestezioni që dush nuk mundesh me iti pa po anestezioni, hmm. anestezioni pikërisht anestezioni e ka edhe burimin gjenezën nga mm. helmi i hmm. bletës. Ësht <laughs> anestezioni uh, he, 1 kg. Pra s'është problematik si pas jush. Absolutisht jo. Absolutisht jo, pra, sepse se nëse i besojmë një mjeku si... që na bën operacion, pse nuk i besojmë për bana që na i shkruan? Ja pse shumë thjesht. I njëjti mjek është po, që ja besojm trupin, ja besojm po, zemrën. Po, është e vërtetë, me juve. Ja pse? Nëse e marrim një fëmijë, cilin do të qoftë, me një simptom të një gripoze. Edhe uh, Kosova i ka do 100-200 pediatra. Edhe e marim të njëtim fmi me të njëtën simptoma, njëtët simptoma, të një gripoze, edhe e bartim, e shkojmë, shkoj, e kontrollojmë në dhjetë mjek. A i dindi që nuk ndodhë as njëni me edhon të njëjtën terapi? Shemë, konkret. Pra, Por kjo fun... Por që fu... se cilë e shethë njërën e vetë të qasjes, se cilë mundu me pas efektin... Po, definitivisht po, po nuk, ndodhë të nuk ndodhin vjetë variante të ndryshme, ose vjetë shurupa të ndryshme, të mos jepet i njëjti. Me këto po duam me argëtu se sot mjekësia është ndruar një në biznes. Por që s'ka qenë dikur. Jo definitivisht jo. Jo definitivisht jo. Ose kemi rasin e kimioterapis personave me kancer që ka plot që njerëz që janë shuru nga kimioterapia. Uh, nëse se këtu shikoni këtu duhet më u marr uh, forma empirike e, e studimit. Nëse marim ë uh, analizën e sa so janë shëru mm -hmm. dhe sa so kam vdek edhe për kundër marje së, së kimioterapis e shëf që dombi është maj madhë se sa so do bia si me vepru pra a nëse nuk merë uh, kimioterapi është uh, zbulimi nga barnat bimore të cilën e ka bëu Ajteni Krasniqi në Prizren. Shembull 1, 2 mm -hmm. dëgjova dhe terapin me gaz. Por, me gaz. Kemi pasni më së këtu po. Do të thonë, janë disa forma po, alternative. Por do të thotë se nuk janë sukses me 100%. As e jo, Jo, por krasnici, probabiliteti, as... probabiliteti i suksesit është shumë më i madh me medikamente burimore të natyrës me barnishte dhe dëmtimet anësore janë zero, në krasi me ë uh, kimoterapin. Kimoterapia ne e dim se ajo mm. nuk godet vetëm qelizat kanceroze, kancerogjene. Mm. Por godet të gjitha qelizat që i ka para vetit, do të thonë bën një një restart refresh, një pastrim total të trupit. Dhe imuniteti i atij personi nuk është sikur të ishte i trajtuar me uh, me medikamente burimore. A për të zbuluar një ilaç, po bë studime me vite të tëra, nuk është që mjekësia moderne pra po e, e zbulon një ilaç për 24 orë dhe kur do konsumoje ose për, për Pra, jo, kanë bën studime, po bën uh, pun për të zbuluar një ilaç, nuk është që po e bën aty për atë. Uh, kjo është forma e propagandës që ne bëni ju mediat. Uh, se thoni ju mediat. E kundërta, sepse ju mediat e bëni këtë punë, e bëni më së miri në shpërlarjen e trunit të pacientëve, të shikuesve, të cilët duhet me besu se po bëhen hulumtime të mëdha në zbulimin një një ilaci. Ne e dim që edhe vakcina kunder Covid-i dul më rena dy ove, apo një muji. Cëllat kënë zbulimet të cilat jënë bo. Ose cili ke zbulimi para prakesh që është bo për vetëm lojnë e koronavirusve, se janë disa loj, të vak, një vakcine, kur ka dole ajo para se me, ajdem para se me u shfaq uh, COVID-i? Ajo u shfaq një kohë shumë të shkurtër. Pra unë edhe ma heret edhe tani kom thonë se uh, faza eksperimentale e zxatë tri vite dhe sot Big Pharma për që është uh, përfitimi, mm -hmm. se s'jon përfitimet vogla atojnë janë multimiliardëshe. Dhe ato dikush përfiton për e tyne. Big Pharma e bënë këtë punë mas miri, me nëzirjen e ilaceve, në thojza, shpejt e shpejt në amën të shërimit, në thojza, dhe trajtimit dhe parandalimit të smunjeve e tjere tjere, që pastaj edhe me subvencione që japin sa ata kanë logarima mm -hmm. Dhe dhe me pagu medjat, për me bo një propagandë që jënë ka bëhen hullumtime. Uh, keni qenë njështë të konishtë uh, masave që e marë për COVID-19 dhe po ashtu të këqyshja vaksinimit keni qenë shumë i zhërëm shumë, uh, por ju që keni pas shumë bështetje edhe në shushëri pasi që ka pas njështë që ju njështë, po mërej kemi shumë që i njofëm që kanë ndek nga COVID-i. Ma dje, uh, pra shumë njështë që se si kanë besu, kanë dalë, kanë thonë që pas ka virus, sepse, mdek i gruaja ose nona ose baba? Mas pari, për qështjën e Covidit, mas së pari, duhet me ndo qështjën e vdekjeve, me kjartësu. Rezultatin final të konstatimit të pacientit apo të vdekurit nga shkoku në vdekjes së ti, nuk e bon që këu këja as ambulante, as bërë? spitalet regionale. Atë kompetencë e ka vetëm instituti i mjekësisë ligjore. Dhe instituti i mjekësisë ligjore, unë me sa e di, nuk ka asë një rast që e ka egzaminu dhe që ka dalë me konstatim se ky person ka vdek nga virusi COVID. Pra, pra po dalim të ajo, mm -hmm. se ka qenë një balon e madhe e fryer nga mediat se jeni frikuar nga Covidi. A jeni rujë ndo njerë për vetë dhe për familjen tua që mos të marrë Covidin? Unë... Në një për, anë si kini besu. Unë un, un për vetën time, mas pari, as një mas e cila është ngrit nga qeveria, pa dëshiren e qeveris, unë prape e them këto. Nuk e ka pas me dëshirë qeveria me ngrit të masa, unë as një mas nuk e kom respektu sepse të gjitha masat kanë qenë kundër shëndetit tim. Bartja e maskës është kundër shëndetit të individit. Vjetë orë në ditë me nejtë, me një harën në ftyrë, të mbuluar në ftyrë, me maskë, studimi i Antoni Faucit për gripin spanjol nga ka tregu se bin, nga 100 milionë të vdekur nga gripi në kohën e gripit spanjoll, shumica ka vdekur nga bakteria pneumonia. Dhe bakterien pneumonia e shkakton kthimi i ajrit, i cili del nga goja, kthimi i tij uh, mbrapa, prap uh -huh. uh, pas në mushkëni e cila uh, e, shkakton edhe bakterien pneumonia e cila din me i gry mushkënit. Pra, ne kemi një edhe gjatë pandemisë atë fjalën Covid i krejt mushknit ja kish hongër. Që nuk është Covid, po është bakteria pneumonia që ka shkaktuar maska. Bartja e maskës. Por ka një që s'kan bartë maskë hiç, sepse si kanë bësu, por janë prish mushkrit, pra janë jo absolutisht nuk një Na, ka asnjë rast. Ma dini se s'ka pas asnjë rast. Ma tregonin një jam. Ka plot raste që njerëz nuk, As... nuk kanë mbajt maskur, po? kanë pas probleme me Covid, kanë pas probleme me mushkëri. Jo me mushni, jo ka pas ka pas mundësi me pas problem me gjatë kohës që ka kalu Covidin. Se ka qenë virus. Unë s'kam thonë që s'ka pas virus asnjëherë. Virusi ka ekzistuar, por nuk ka qenë vdekje prurës. Nuk ka qenë vrasës, sepse kta nuk na ka thon asnjëherë mjekësia ligjore. Instituti i mjeksisë ligjore duhet me konstatu vdekjen edhe shkakun e vdekjes jo mjekët, apo kryetarët e komunave që diçka. A ti besoim mjeksisë moderne diçka apo mos i besoim hiç, vetëm ku kemi nevojë për operim. Mjekësia moderne për mendimin tim duhet më u marr shumë me rezerva. Shumë me rezerva. I dërgoni se... fëmijët ju e juaj ndonjëherë te mjeku ju? Ë uh, rrallher. Por te mjekët të, mjek të cilët uh, shembull konkret uh, për fëmijët e mi kujdeset uh, uh, klinika natal e uh, doktor Ismail Lutollit, -hmm. Uh, -huh. uh, aty e kom besimin. I besoj ati uh, doktori, ati mjeku, uh mm -huh. edhe formës e si trajton. Uh, Një po, cili ka qenë në që qëndrimi së majlo për Covid-in? I mirë, perfekt. Nuk e keni pas, perfect. njëti në vit qëndrimin? Jo po, po. Po, po i njëti. Uh, Ndërë, uh, Shkrimet që keni pas, keni thënë që nuk ka më luftë klasike do ketë të shluftë me vaksina sa në mirë, po ende pa përfunduar Covid-i fillë e lufta në Ukrajin. ja keni huqë të aja? Edhe një hertë lutën fa. Keni thënë që nuk ka luftë më, Po, luftra çdo të ketë, do të ketë luftë të llojit të vaksinimit të njerëzve, do i mbysin njerëzit me vaksinim. Mirë, po ende pa përfunduar Covidi, filloi lufta në Rusi dhe Ukrainë, që prap besoj se keni mendime të tjera se vekë luftës. Oh, po, janë dy teori. A keni teori... huaj këto? Jo, ma, janë dy. Te... Jo. <laughs> sepse, sepse janë jo, jan, s'ka asnjë luftë më, do do na mbysin dy... me vaksinim. Po, kjo është një pjesë. E dyta pjesë është është lufta e cila është duke ndodhur në prap avi, mm -hmm. sepse unë këmë thonë e keni statuzit e mija pa? nuk ka luft kundër pandemis ka luft kundër pedofilis lufta në Ukrajinë është mbyllja e, e autostradës e trafikimit të qenjëve njerëzore për në Europë autostrada e trafikimit të qenjëve njerëzore nga Azia, nga dishullu arabik, Rusia për në Europë e pastaj? Pra ndej ka luft kundër pedofilis, jo kundër pandemis. Dhe paramenone, me vet faktin që kemi pas një konflikt në Ukrajin dhe mbyllin e këti koridori, pandemija e gripit të majmunit unal, pse unal, kumet, Si u po, buçi po, rasta mi po jo si u buçi ndo si ndodhe që u, u zhduk derisa uh, OBSH-ja OBSH-ja hmm dha uh, kriz emergjente që duhet me pas kujdesin në qështjen e Covidit. Si u bo që nuk foflitet më për... Uh, Por që nuk po në për shkartë të komunikimin, si që ishte edhe Covidit. Si është ta? Nuk është që ko për në ose po e merë linë e majmonëve me për mes komunikimit, si, si që, që ishte ajë Covidit. E si që jenë ka ky, këtë tjetëri? Si po u merë ka ky? <laughs> A ka qenë për mes komunikimit ajror, dhe më thanë, kështu ka qenë Covid-i? Gripet, mm. gripet qarkullojnë, edhe këtu jemi plot, gripe, bakterie. Mm. Bota, doktor Ilir Ali Mehmeti, që është dhe profesor, mm. doktor docent, në Universitetin e Tiranës, në Universitetin e Mjekësis, në Fakultetin e Mjekësis në Tiranë, në Universitetin e, Tiranës, a i thotë, bota do të shkatrohej, po mështë të egzistonin virusë dhe bakterie. E qartë, por do një du të me pas kujdes edhe e tyre. Gjithmonë, edhe unë jam për me qeni kujdes shumë. Pse gjithdo këshil të obëshës du të me marë si... E... Sepse është e financume nga Big Pharma. Shumë e thjesht është kjo punë. Shumë e thjesht është kjo punë. Dhe nëse nuk po ka bom, sepse o bënë dë vite këto më të ato shkimet e tua që e ki pas në Facebook, keni thënë që pra është interes i Bill Gatesit dhe i klanit të ti për të pasuruar, si të pasurohet Bill Gates i kur të mbyt njerëzit me vaksinin. Pra i pasurohet nga njerëzit që jetojnë dhe që qarkullojnë, ashtu fitohet, nuk fitohet duke e mbyt njerëzimin, ose duke e zvoglu numërin e banorve në botë, si që është ato shifrat, jo, 10 milion, jo, kështu, ja, jo, ashtu. Oh, Bill Gates, pra, pasurohet uh, për shumicës, jo pakicës. Bill Gates, ose fondacioni Gates, hmm? është një fondacion, i cili është dikun 2.3 miliard dolar në vitë, Mm Dhon i shtohet pasunia fondacionit. Dhe sa na e dim që fondacionet janë që ndoshta japin vetëm. Ai është përfituesi 2.3 miliard dollarëve në vit, ë uh, përmes programit të të shëndetësisë nga OBSH. Ai është financier edhe i Aleancës Gavi, i cili ë uh, i cili i ka financuar edhe poliovaksinën. ë uh, e cila mbi 236 uh, mijë fëmijë vetëm në Indi i kalon të paralizuar dhe ka aktakuz të ngritur në Indi. Ai është person që nuk guxon me shkel territorin e Indis. Uh, e kemi George Soros. e monin mend Luan Shllakun e këtu uh, Kosovës i cili uh, uh, lobonte për prodhimin e e me me thënë gjilën për termon e reja, bla, bla, bla. Sepse George Soros ka qenë, në atë kohë ka qenë me aksionit matë më dha në, në energjin me, me, me qymër, prodhimin e energjis me qymër. Pra e edhe këtu prit, pritej me, me hy aksione në kek, por kek i cili është i mvarun edhe nga liqeni ujmanit. Dhe projekti i Balkanit hapër është projekti i Sorosit, i cili Uh, e pa po që me energji nuk ka të ardhëna si që ka prit, edhe projekti Balkanit hapur dhe ndarja e verju të gazivodës. Uh, dështoj, a i u kyç me uh, dikun 34% të aksioneve i ka në Pfizer, George Soros. Dhe mos haroni se ne s'ke pahiri që nga AstraZeneca që erdhë në fillim vakcinat, kalun të gjithë në Pfizer. Vakcina. Së është rastësi, po thoni? Po së mundet me qenë rastësi, pse u hoqë AstraZeneca? Pse nuk erën Moderna, apo Sinovac, apo JJ, Johnson Johnson e Amerikës? Pra janë agenda të cilat aty ku Big Pharma edhe Deep State e ka ndikimi në atë shtetë, ai i mundohet me shqitë produktin e ti aty dhe me përfitu nga i shtetë. Si në Shqipëni, si në Kosovë, si në Serbi. Kemi kalu lukohen e regullë, por edhe një pytje. A, keni thënë që do këtë dhe thëtë pasaporta digitale, nuk mundesh me kalu lukë kofiri, nuk mundesh me kalu madje shumë edhe rethi më ngush pa pasaport. Mirë, po ja nuk ka pasaporta, me nuk ka dy të vaksinimit. Për shumë më do njëmë pa vaksinim, si që edhe të edhe shumë të tjerë, po nuk kemi pas probleme. Uh, një kone është lypë testi, të ashtë testi, pra është gjithë shka, bota thjesht për këthejt në normalitet. E, bota, Nuk është aje që fa këni thënjë. Bota, bota uh, ka qenë në normalitet, por, por... Po më nejë të qështë e kushtëve po e kuptoj, e kuptoj. Por mediat mm -hmm. uh, kanë ngritë panikë në mos, uh, në momentin që personi është në panikë, mm -hmm. Ajo është i friksuar, dhe momentin që uh, personi është në panik dhe i friksuar, ajo është leti manipulushë. Pra ta një e kanë kuptu që s'ka kur gjë preja sa i pune. Tash, edhe dhetë pandemin vetë me u shpalë, nuk ka më birë në që i shtin shqiptarët me marë vakcinë. Nuk është problem të shqiptarët, është problem jo, e kom... shqiptarët në pakisë, nuk Unë të trasë me, shqiptart. me, me krasim... Unë e kam problem shqiptarët. Për jësë, si, ju këtë thënë, në gjithë botën në do të bëtë pra pasaporta do të kërkohet. A e dini që a e në parlamentin evropian është votu uh, pasaporta e gjelbër. Çaj është digital pass. Çaj është në Gjermani. Ne hiniste... po flasim për momentin uh, udhimet në Europë dhe bot bënd pa kërku po, pasaport po, të në Covid. Po në 2023 të hyn në fuqi. Tash janë në votu në 2023 të hyn në fuqi. Mos u gutni sepse agenda ka plan ka hapa, ka procedura. Ne po flasim të gjitha. Tashmen... Po po, ne po flasim deri në vitin 2023, sepse un kom thonë edhe për vaksinat. Vaksinat deri në vitin 2023 janë në fazën eksperimentale. Vaksinat kundër Covidit mm uh -hmm. -huh. janë deri në vitin 2023 në fazën eksperimentale. Un po e them kështu me plot gojën edhe plot bindjen sepse e kanë në faqet e tyre zyrtare. Pfizer i ka në faqen e tyre zyrtare se vakcina kundër Covidit është vakcin eksperimentale e cila skadon, faza eksperimentale skadon në vitin 2023. E pastaj? Pastaj futët digital pas. Sepse, sepse është shumë e thjesht ka logika. Është ndoshta për dëgjuesin mund me qenë mm. konspiracion, -hmm. po është e thjesht nga logika për të cilin aparatat të cilët kanë pak logjikë në momentin që ke pranu me u vaksinu me dy doza, edhe me tri doza, ti edhe digit pa të pasin e pranon. Se ki problem. Qa me bo kjo pjesa tjetër e cila ka rezistu, kjo pjesa tjetër mm. e zgjuar nga gjumi, e cila ka rezistu edhe nuk ju ka nënshtru agendës globale të Big Pharma's, edhe të globalistve të cilët dojnë me kontrolu botën me një klik të kompjuterit. Kudo që je, me të po, pa, ku je, qëfar emocioni e ke, qëfar ndjenja e ke. Por ne si. e gdim që nuk bët asgjë palen e Allahot. Pra planet mund të jenë të shumë ta të ndryshme të formave, të ndryshme si që, ka pasë tentativa disa herë, për ne si musliman, ne i bësojmë asaj që Allahu këtët bëhë bëhët, dhe këshu që ata mund të këtë planëm ndryshme, që ne nuk po diskutojmë këtu, por që e dim si musliman, që i referojmë e asaj që toka, si shta një hoxhë një orë në botën shqiptare, toka nuk është e bilgecit, pra është toka që e ka kërruar Allahu dhe ne nuk mund të i marë me aqë afrë zemrës këto, kërcenime, si që thënë, jo ose këto e, ndryshimet globale, shkak se e dim që është një Allah lartë që ja prish planet e të tjerve, si që është Allah i përkanë orë. Po, me, me juve ma, A, ashtu është, aty nuk ka diskutim, mm. por, por, po mos të, një... po të mos mundoheshin muslimanët, një grusht muslimanësht, mm. të sahabëve, të kohës e pejgamberit tonë, më të dashë, me eshtri të vërtetën e vetme dhe jo ndryshe, sot ndryshe unë ti do, do të kishim qenë. Pra, duhet mund edhe sakrific me e mbrojt, me luftu edhe me shpërndat vërtetën. Prandaj, prandaj kriju si madhëshëm na ka dhënë mendjen, intelektin, logjikën edhe veprimin me vepru. Pra, jo me ndaj duar kryq, jo me prit pa lenin Allahut apo me lenin Allahut gjithçka bëhet me lenin e tij por ne duhet më apo hyjmetin edhe mundin falenderoj shumë për kohën Faleminderit. Suksese edhe në fandirë. biznesin tuaj, kështu po i them, po i referohem sepse është aktivitet. aktivitet dhe një kusht që besojmë edhe biznesi të armën dhe e nevojshme për shoqërinë kosovare. Faleminderit shumë. Shkoj të nderuar kaq për këtë bashkëbisedë me reprizë është në orën 20 për gjithë ju që dëshironi me ditë për apiterapi, një kusht edhe për dilemat e vaksinimit të COVID-19. Faleminderit shumë. Selam aleikum.